Ja, mi riksveras du rishna sudja shko hapër bisedën e dytë dhe besoj që dhe ju do t'jeni pjesë e kësaj ekspozite të rëndësishme që do të organizoj Alianca Franceze e Prishtinës, së mirë pret, pra me 20 torë deri me 30 torë do t'jetë hapër ekspozita me titullin Shekulli i fotografisë Pirinejeve. Unë kam dëftuar Anë Sofi, është drejtoreshë e Aloancës Franceze në Prishtinë dhe zonjen Bleta Berisha, profesoreshë gjuhës Shqipe dhe Frenge. Përshëndetje, mirë se ardhët. Përshëndetje. Mosua. Mirë se ju gjetëm. Jeni të mirë se ardhura. Do doja të di, në mes juri do të na ndihmoni zonja Bleta për përkthimin. Me që Anë flet frëngjisht, atëherë do doja të di nëse jeni gati për ekspozitën e 20 të këti muaji që do të matë. Est-ce que vous êtes prête pour cette exposition de 20 octobre? Oui, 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 on est tout à fait prêt. On a reçu les photographies. Sigurisht, jemi plotësisht të gatshëm, ne kemi marrë fotografitë. Et maintenant, on est en train de voir pour la disposition dans la salle d'exposition. Jemi duke shikuar për rregullimin e tyre në sallën e ekspozitës. Po. Atëherë, çka përmban kjo ekspozitë? Qu'est-ce qu'il y a dans cette exposition? Alors, c'est une exposition de photographie française qui montre des photos d'un studio de photographie des Pyrénées. Do të thotë një fotografi e një studioje franceze që tregon fotografitë e Pirinejeve. Do të thotë maleve, Pirineje që janë mes Francës edhe Spanjës. Donc c'est un studio qui a travaillé entre 1912 et 2013. Do të thotë është një studio e cila ka punuar prej 1912-s deri 2013. Et c'est intéressant parce que ça montre en fait toute l'évolution des techniques de photographie sur un siècle. C'est intéressant parce que ça tregon evolucionin e teknikave të fotografisë gjatë një shekulli. Donc il y a plusieurs types de photographies, il y a des portraits en intérieur, il y a des photos de paysages de montagne, il y a des photos qui ont été prises pour la presse. Donc il y a des photographies de ndryshme, il y a des photographies ka portrete, ka peizaje, ka photographies qui ont été faites, domethënë jashtë persona duke punuar, edhe photographies de shtypit të kohës. Pour moi, c'est vous pouvez continuer. D'accord. Donc voilà, ça montre l'évolution en fait des techniques de photographie en France. Et ce qui est intéressant, c'est de faire un peu un parallèle avec les techniques de photographie en Albanie et au Kosovo au même moment. Tregon zhvillimin e teknologjisë, pra teknikave të fotografisë, dhe në të njëjtën kohë bëhet një paralele apo bëhet një krahasim ndërmjet fotografisë franceze dhe asaj shqiptare të asaj kohe. Të asaj kohe. Që gjë më e bukur. Po, gjithsesi, do të kemi do të fotografi edhe të autorëve shqiptar që do të ekspozojnë apo ku si është bërë për zgjedhja autorëve? Elave de photo de d'auteur albanais ou comment vous avez choisi les photos pour l'exposition? Alors pour cette exposition, on a voulu se concentrer principalement sur les photos de ce studio des Pyrénées. Do të thënë, për këtë ekspozit, ne jemi përpjekur që të përqëndrohemi vetëm të fotografit e kësaj studioje. Parce que justement, on voulait montrer les changements et la continuité dans le travail d'un seul studio, en fait. Sepse duam të tregojmë zhvillimin dhe ndryshimet vetëm në këtë studio. Après, ce qui se passe, c'est que le commissaire de l'exposition a beaucoup travaillé sur la photographie albanaise. Do më thënë, autori i kësa ekspozite ka punuar gjithashtu edhe për fotografinë shqiptare. Et donc c'est lui qui en fait a établi un parallèle avec le style de photographie, le style de vie ou les techniques de photo qui étaient utilisées en Albanie au même moment. Dhe ai ka bërë pra atë krahasimin ndërmjet stilit të fotografisë, stilit të jetës, zhvillimit të përgjithshëm shoqëror, qui a ndodhur në Francë edhe në Shqipëri në të njëjtën kohë. Donc c'est quelque chose en fait qu'on va pas montrer directement dans l'exposition, mais dont on voudrait parler dans une masterclass pour les étudiants et les photographes. Diçka që nuk do t'ua tregojmë në mënyrë të drejtë për drejtë në ekspozitë, por kjo do të ndodhë në një masterclass që do të zhvillojë autori. Po. Besoj gjatë kësaj periudhe nga 20 deri me 3 nëntor, do të kanë mundësi edhe të mbajnë masterklasa dhe të diskutojnë më shumë me siguri me autorin. Le masterclass aura lieu en même temps de
20 octobre jusqu'au 3 novembre, c'est ça la période? Alors, du 20 octobre au 3 novembre, vous pourrez aller voir l'exposition à l'Alliance française et voir les photos. Nous avons pris 28 heures et 39 heures. Nous avons pris l'exposition et les photographies à l'Alliance française. La masterclass, ce sera samedi 20 octobre à 16h au Kino Armata. Dans la masterclass, nous avons pris 28 heures au Kino Armata. Pourquoi est-ce que vous avez exposé? Pourquoi c'est important cette exposition? Alors, cette exposition, pour nous, c'est très important parce que non seulement donc, ça montre, comme je vous le disais, l'évolution des techniques de photographie sur 100 ans. Je veux dire, c'est très important parce que je vais vous montrer ce que j'ai dit plus tard. Je veux dire, la technique de photographie de 100 ans. Mais du coup, ça permet vraiment d'établir un parallèle intéressant avec ce qui se passe dans d'autres parties du monde, en l'occurrence l'Albanie, au même moment. Do të thënë, ajo tregon në të njëjtën kohë dhe çfarë po ndodh në të vendet e tjera të botës, dhe në këtë rast në Shqipëri, në të njëjtën kohë. Donc ça permet de faire en fait des comparaisons entre les techniques de photographie, les évolutions de la société, par exemple, quand on regarde les photographies de montagne du début du siècle. Do të thënë, mundson të krahasojmë fotografitë të jetën sociale dhe për shembull në momentin kur shohim fotografitë e maleve në të shekullit, po. Ouais, au début du 20e siècle. Në fillim të shekullit të 20. On voit que la vie, les photos sont vraiment assez similaires aux shohim që fotografitë dhe jeta është vërtet shumë e ngjashme. Aux photos qu'on peut trouver en Albanie ou au Kosovo au même moment, au style de vie des gens. Domethënë në fotografitë që shohim në Shqipëri, në Francë, në Kosovë, mais jetën e njerëzve gati është e njëjta gjë. Donc c'est une comparaison qu'on a trouvé très intéressante en fait de montrer comment deux pays qui sont assez éloignés, l'un que la France et le Kosovo ou l'Albanie, peuvent avoir enfin ont pu avoir des similarités. Domethënë shumë intéressante kur shohim dy vende, të cilat janë larg pak a shumë, domethënë siç janë Kosova ose Shqipëria, krahasuar me Francën, mirë po kanë shumë gjashmëri në shumë aspekte. Si pas fotografisë. Por edhe malet në siguri ndryshojnë pamjen e tyre nga viti në vit, e lere më një shekull. Vale, le montagne, même le montagne, il change son apparition pendant les siècles et les gens et les autres. Atëherë, do të thotë për bashkëpunimet e tjera që ka pasur Alianca. Do të savoir pour les collaborations d'autres collaborations qu'il y a eu l'Alliance française pour la culture. Les activités culturelles d'autres. Tout à fait. Alors nous, pour les activités culturelles, on collabore beaucoup avec l'ambassade de France. Donc pour l'activité culturelle, je connais beaucoup avec l'ambassade de France. Récemment, on a aussi commencé à collaborer avec le Kino Armata. Donc tous les mois, on propose en fait au Kino Armata. Pour chaque mois, nous proposons le Kino Armata. Une semaine de films d'un réalisateur français. Një javë të filmit nga një regjisor francez. Voilà. Donc en octobre et en septembre, on a eu Truffaut et Jean-Pierre Melville. Në mëtë në shtator, tëtor, e kemi pas Truffaut dhe Jean-Pierre Melville. Et là, pour novembre, on a prévu d'avoir Raoul Peck. Dhe për nëntor kemi parashikuar që ta kemi regjisorin Raoul Peck. Besoj që deri në fund vit do të na sjellë edhe shumë çka nga kultura franceze. Jusqu'à la fin de l'année, il y aura encore beaucoup de choses de la culture française. Ouais, ouais, ouais. Bah là, la prochaine date à retenir, ça va être le festival du film francophone. Domethënë, data e hapshme që duhet mbajtur mend është festivali i filmit francophone. Ça va être du 2 au 11 novembre et ce sera plusieurs films en français dans principalement à Pristina, mais aussi dans d'autres villes du Kosovo. Do të jetë nga 2 deri më 11 nëntor, ku do të shfaqen shumë filma francez, kryesisht në Prishtinë, por edhe në vende të tjera të Kosovës. Të Kosovës. Mirë, besoj do të takohemi edhe herave të tjera për të na shpjeguar edhe aktivitetet e tjera të rëndësishme, siç është ekspozita. On espère qu'on va se rencontrer pour les autres activités ou pour les autres choses. Ma, ce sera avec les expositions. Do të të dinë nëse hyrja është falas apo si e keni menduar. L'entrée, voilà, sigurisht. Oui, l'entrée est gratuite pour tout le monde. C'est pendant les heures d'ouverture de l'Alliance française. Domethënë hyrja është falas për të gjithë pjesëmarrësit gjatë kohës që punon Alianca Franceze. Nga ora sa deri në sa? Donc de
10h à 20h du lundi au jeudi. Nga ora 10 deri në ora 8, do të thënë nga e hëna deri te entën. Et le vendredi samedi de 10h à 14h. E premte e shtun nga ora 10 deri në ora 2. Të dielën në punën. Le dimanche est permis. Mirë, faleminderit shumë që ishe pjesë e ona. Merci beaucoup. Merci à vous. Faleminderit. Faleminderit. Edhe shihem edhe herë tjetër. Faleminderit edhe ju. Faleminderit. Çfarë spiu bua. Faleminderit shumë Leta që ishe pjesë e ona.